Ky është autobuzi që ka përzgjedhur drejtoria arsimore në Lezhë për të transportuar mësuesit e fshatit Torovic, por automjeti është i detyruar të niset bosh, pasi mësuesit kanë zgjedhur një tjetër autobuz për të udhëtuar. Drejtoria arsimit në Lezhë ka vendosur që të jetë ajo diktuesi e mjeteve të transportit, me të cilat duhet të lëvizin mësuesit dhe nxënësit në të gjithë qarkun e Lezhës. Drejtori arsimit në këtë rreth, Bardo Pulaj, ka këtë shpjegim për situatën e krijuar. Të gjithë mësuesit dhe nxënësit që kanë nevojë për transport, transportohen nga mjetet e kësaj kompanie. Dhe askush tjetër që nuk është i licencuar për transportuar nxënës dhe mësues, nuk mund ta kryejë këtë proces. Ka patur probleme në zonën e Torovicës, por sot për këtë arsye erdhëm këtu. Kanë patur pretendime edhe për mjetin e transportit që nuk është i përshtatshëm. Me përgjegjësinë e kompanisë, ne do të ndryshojmë mjetin në mënyrë që mësuesit dhe nxënësit të udhëtojnë në mënyrë komode dhe normale. Dot Seferi, pronari i autobusit që prej muajsh transporton mësuesit dhe që disponon çdo dokument të rregullt, thotë se kompania kontraktuar së fundmi nga drejtoria arsimore është shfaqur disa ditë pasi mësimi ka nisur. Sipas tij, drejtoria arsimit nuk duhet të përzihet në këtë çështje. Me datën 3 kaprun Nikola, ai firma në linjën 80 ka provuar autobusin e vet, një autobusin e parë se pat, dhe thotë unë do të marr me forcë. Nga ta ka njëftu dhe shefën e arsimit të ishte sët, që nuk ka si lojtë drejtë të vijet të apë e urdën mësuzve, të thëjë të heku për i punë, nuk e di si një e të pozitizat vend që do të hipin 5 mësuzat të gjallë në zonës. Mësuzit hezitojnë të flasin për këto problematik, por zgjidhja që ata bëjnë duke udhëtuar me autobusin e përzgjedhur për tyre, është përgjigja që në fakt ata japin drejtorisë arsimore.